Tjerë, duke përfshirë këtu dhe qarkun, kryesohet nga unë, drejtuese e qarkut, Belinda Balluku, jam në listë të mbyllur sipas instrumentit që kemi vendosur për të gjithë drejtuesit e qarkut. Në ndërkohë, në bashkinë Fier kandidon Erion Mile, është në listën e mbyllur, vjen nga deputeti që duam. Erion Mile është aktualisht pedagog pranë Fakultetit të Shkencave Sociale të Universitetit të Tiranës, i lindur dhe i rritur në Fier, në një familje me tradita dhe është baba i një djali të vogël 2 vjeçar. Angazhimi politik i Erios ka filluar që në moshën 16 vjeçare në Fresh dhe ka qenë aktiv në çdo fushatë me detyra të ndryshme si koordinator i studentëve të Fierit, i deleguar i kryesisë së Partisë Socialiste dhe sigurisht ka shërbyer si numërues edhe në zgjedhje në fillimet e tij. Ceno Klosi është aktualisht zëvendësministër i Infrastrukturës dhe Energjisë, i lindur dhe i rritur në Fier, ka mbajtur disa funksione të rëndësishme administrative, publike, por gjithashtu edhe në sektorin privat nga sistemi bankar. Prej kohësh është i angazhuar në Partinë Socialiste. Është baba i dy djemve. Zaira të hapur, të hapur, të hapur. Vazhdojmë me listën e hapur. Zaira Gjika, e lindur dhe e rritur në Fier. Zaira është arsimtare dhe ka drejtuar për një kohë të gjatë, prej disa vitesh, zyrën vendore të arsimit publik në Fier. Gjithashtu është përfaqësuese e komunitetit Arumun, nënë e dy djemve. Listë e hapur, gjithmonë Bashkia e Fierit. Ramion Kurti është kryetari i Partisë Socialiste të Fierit. Angazhimin politik e ka nisur herët që në vitin 2006 dhe ka qenë pjesë aktive e 9 fushatave elektorale, ku ka mbajtur pozicione të ndryshme, si kryetar organizate apo zëvendës kryetar i Freshit, sekretar organizativ i partisë. Ramioni është baba i një djali dhe një vajze. Mariglen Hoxha. Marigleni është një djalë i ri, është financier, kontabilist, lindur dhe rritur në Fier, vjen nga një familje e madhe dhe e respektuar, i angazhuar në strukturat e Partisë Socialiste nga viti 2013. Gerta Dhima, gjithashtu në listë të hapur për Bashkinë Fier, është një vajzë nga Pojani, një nënë më saktë, e dy fëmijëve. Gerta ka një eksperiencë të gjatë në Partinë Socialiste, duke qenë që vjen edhe nga një familje e angazhuar në strukturat e Partisë Socialiste të Pojanit, vjen nga platforma e deputetit që duam dhe padyshim do të sjellë energjinë e saj. Dhe këtu e mbyllim Bashkinë e Fierit dhe kalojmë në Bashkinë e Lushnjës me listën e mbyllur për Bashkinë e Lushnjës. Garon Ministri i Financave Petrit Malaj, i cili është bashkuar me administratën publike në fund të vitit 2023 duke pasur rolin e drejtorit të AKBN-s, por nga viti 2010 ka mbajtur rolin e drejtorit ekzekutiv të grupit të pestë më të madh në botë në fushën e konsulencës financiare, auditit dhe taksave BDO Albania. Është baba i dy fëmijëve. Gjithashtu në listën e mbyllur për Bashkinë e Lushnjës garon një vajzë tjetër e re në moshë, e cila ka aplikuar tek deputeti që duam, Kiduina Zaka. Kiduina është psikologe dhe pedagoge e jashtme në Fakultetin e Shkencave Sociale në Universitetin e Tiranës, lindur dhe rritur në Lushnjë, e angazhuar në Partinë Socialiste prej kohësh dhe ka drejtuar edhe Freshin e Lushnjës. Lista e hapur e Bashkisë Lushnjë. Asfloral Haxhiu. Asfloral Haxhiu është një mjek i ri, kirurg, e ushtron profesionin e tij në spitalin Memorial, është i lindur dhe i rritur në qytetin e Lushnjës, në një nga familjet më të mëdha të këtij qyteti, gëzon respekt në të gjithë bashkinë e Lushnjës, por edhe në atë të Fierit, por jo vetëm nga familja e tij e madhe, por edhe për shkak të profesionit të tij dhe njihet si një nga mjekët inovator. Unë do ta quaja që është me të vërtet fat për Partinë Socialiste dhe për skuadrën tonë që të kemi doktor Altin si pjesë e grupit dhe padyshim doktor Alti përfaqëson të rit, profesionist, intelektual, të cilët kanë vendosur të zhvillojnë jetën dhe karrierën e tyre në Shqipëri. Vazhdojmë me listën e hapur në Lushnjë, Elton Koreshi, i cili prej disa vitesh ka mbajtur pozicionin e nënkryetarit të Bashkisë të Lushnjës me profesion ekspert fiskal, djali i një nga familjeve më të mëdha gjithashtu të qytetit të Lushnjës, ka kontribute të gjata në Partinë Socialiste, lindur dhe rritur në qytet dhe është babai i një vajze 2-vjeçare. Lista e hapur e Bashkisë të Lushnjës, Maldrita Bardo, është përzgjedhur për të përfaqësuar komunitetet e fushës së Myzeqesë. Maldrita është farmaciste, lindur dhe rritur në Imshë të Bubullimës, prej vitesh e angazhuar në Partinë Socialiste, gëzon respektin e lushnjarëve dhe për shkak të natyrës së saj, gjithmonë të gatshme për t'u gjetur pranë njerëzve. Nënë e dy fëmijëve. Përparim Arapi. Përparim Arapi është gjithashtu përfaqësues i fushës të Myzeqesë, Krutjes dhe Allkaj. Përparimi është përfaqësues i denjë i bujqësisë, pasi është një agronom i vjetër në detyrë me kontribute në fushën e bujqësisë, që punon në Institutin Bujqësor dhe për çka njihet Përparimi? Njihet për një burrë korrekt, i cili ka ndihmuar në zhvillimin e fermave të shumta që ka në zonën e Krutjes dhe një burrë model, siç e thonin andej nga Krutja, baba i dy fëmijëve. Kalojmë në bashkinë e Roskovecit. Bashkia e Roskovecit në listë të hapur Ilirian Musko, farmacist, lindur dhe rritur në Strum të Roskovecit, Iliriani ka emigruar herët, por ka zgjedhur të kthehet në atdhe për të ndërtuar jetën dhe familjen e tij. Prej vitesh i angazhuar në strukturat e Partisë Socialiste, por edhe në këshillat lokalë. Gëzon mbështetjen e komunitetit si një person që i gjendet pranë njerëzve në nevojë dhe është baba i tre fëmijëve. Ndërkohë që Zegjine Çaushi, gjithashtu një nga aplikantet e platformës Deputeti që duam, në listë të hapur për Roskovecin, është vajza më e re e listës tonë. Zegjineja është juriste dhe avokate, e diplomuar me master shkencor në të drejtën penale, me rezultate të shkëlqyera nga Fakulteti i Drejtësisë. Ka një angazhim dinamik në Partinë Socialiste dhe ajo sot është drejtuese e Forumit Rinor Eurosocialist të Roskovecit. Për Bashkinë Patos konkurron deputetja Antoneta Dhima, që është një figurë e mirënjohur në komunitetin e Patosit për gjithë detyrat dhe punët që ajo ka kryer në këto vite, por Antoneta si një kolege në parlamentin shqiptar do të thoja që spikat për korrektësinë e saj dhe për angazhimin e saj që nuk mungon kurrë në seanca apo në komisione dhe për mënyrën se si mbështet në listë të hapur apo jo? Patjetër, komunitetin e saj. Bashkia e Mallakastrës, Klevis Jahaj. Lista e hapur gjithashtu, lindur dhe rritur në Ballsh, një profesionist i mirë i cili ka drejtuar me sukses disa nga ndërmarrjet shtetërore të energjisë apo të ujësjellës kanalizimeve, me një angazhim konkret dhe të gjatë në Partinë Socialiste, i cili kthehet në qytetin e tij të lindjes për të kontribuar tashmë si deputet i këtij qyteti, është baba i dy djemve. Bashkia Divjakë. Bashkia Divjakë tashmë përfaqësohet me një zonjë, me Ana Nakon, një arsimtare, drejtoresha e gjimnazit të Divjakës. Ana është në listë të mbyllur për t'i garantuar bashkisë së tretë më të madh në qarkun e Fierit një deputet të sigurt. Ana e drejton gjimnazin nga viti 2016, është anëtare e Këshillit Bashkiak, gëzon respektin e gjerë të komunitetit për shkak të kontributit të saj në rritjen e brezave të ri. Është nënë e një vajze 15 vjeçare. Gjithashtu, në Divjakë kemi kandidimin e një djali të ri, 29 vjeç, Dhimitër Kruti, i cili uh, është djali i një familje me kontribute të mëdha në bujqësinë shqiptare. I njohur si një agronom i ri, për të cilin familja ka investuar që ai të kthehej më pas dhe të kontribuonte për Divjakën që aq shumë duan. Në listë të hapur? Në listë të hapur. Mbaroi, 5 të mbyllurat i mbaruam. Ndërkohë gjithashtu për Divjakën kandidon Avdi Snalla, i lindur dhe i rritur në Grabian të Divjakës, baba i dy fëmijëve me kontribute të njohura në pushtetin vendor në bashkinë e Divjakës, gëzon respektin e komuniteteve nga njësi të ndryshme administrative dhe ka kontribute të mëdha në Partinë Socialiste. Ndërkohë, jo, Avdi Snalla. Snalla. Dhe i fundit, uh, Nustret Abdullah, i cili është deputet i Parlamentit Shqiptar, na është bashkuar në garën e 11 majit për të kompletuar kështu skuadrën tonë dhe për të pasur të gjithë komponentët e gjithëpërfshirjes, pasi Nusreti uh, përfaqëson komunitetin Çam në qarkun e Fierit, duke kompletuar kështu një skuadër gjithëpërfshirëse siç ju thashë. Për t'ju thënë edhe një herë listën e mbyllur, pra në listë të mbyllur jam unë drejtuesi i qarkut, është Ministri i Financave Petrit Malaj, është Kiduina Zaka nga Lushnja, është Erio Mile nga Fieri dhe është Ana Nako nga Divjaka. Shumë faleminderit.